Miliona ukrainas u zgjuan herët nga sirenat e alarmit, ku këtë të fundit i njoftuan për sulmin më masiv të kohëve të fundit nga Rusia. Presidenti Volodymyr Zelensky konfirmoi se rreth 100 dronë dhe mbi 90 raketa janë lëshuar nga ushtria e Putinit në drejtim të infrastrukturës jetike dhe energjetike në mbar Ukrainën. Në disa rajone ka pasur sulme edhe me bomba thërmuese, që kishin për shënjestër infrastruktura civile. Lexohet në njoftimin e presidentit Ukrainas, mbrojtja ajrore e ushtrisë së Kievit bëri të ditur se ka rrëzuar 79 raketa dhe 35 dronë gjatë natës. Nga sulmi masiv, miliona njerëz në Ukrainë kanë mbetur pa energji elektrike. Gjithashtu është ndërprerë funksionimi i disa impianteve bërthamore. Presidenti rus Vladimir Putin konfirmoi se sulmi masiv ishte një kundërpërgjigje për përdorimin e raketave amerikane dhe britanike me rreze të gjatë veprimi. 17 objektiv u goditën. Këto janë objektet ushtarake, objektet e industrisë së mbrojtjes dhe sistemet e tyre mbështetëse. E përsëris edhe një herë, këto sulme nga ana jon u bën edhe në përgjigje të sulmeve të vazhdueshme në territorin rus nga raketat amerikane Atakams. Siç e kam thënë më shumë se një herë, gjithmonë do të ketë një përgjigje nga ana jon. Sa i përket sistemit më të fundit të goditjes hipersonike jo bërthamore Oreshnik, ne u detyruam ta testonim atë në kushte luftarake. U detyruam, siç thash tashmë, në përgjigje të sulmeve të armëve perëndimore në territorin e rajoneve Bryansk dhe Kursk me raketa Atakams dhe Storm Shadow, thot Putin. Ky fundit nuk u ndal me kaq, por kërcënoi drejt për drejt me shënjestrimin e homologut Ukrainas Volodymyr Zelensky me sulm raketor në zyrën e tij në Kiev. Aktualisht ministria jone mbrojtjes dhe stafi i përgjithshëm i ushtrisë së Rusisë po zgjedhin shënjestrat për t'i goditur në territorin e Ukrainës. Mund t'jenë ndërtesa ushtarake, të industrisë së mbrojtjes apo qendrat e vendimarrjes në Kiev, u shpreh Putin. Ky fundit gjithashtu paralajmëroi prezantimin e armëve të reja, ndërsa konfirmoi se industria ruse prodhon 10 herë më shumë raketa se të gjitha vendet e NATO-s të marra së bashku.